Përshëndetje, mirë se vjen në video tjetër. Pyetja rrodhës a mund të bëj live stream pa plotësuar numrin 1000 ose apo 1k, domethënë në YouTube. Përgjigjja e kësaj është po, po mënyra alternative dhe kam dërguar domon linkun drejt drejt këtu. Ky është ajo app që mundesh me shkarku ti, mundesh aplikacion domon përmes telefonit tuaj, qoftë mundi me gjetë në App Store. Vetëm shkarkoni këtë edhe në settings, shemull, shkoni live stream, në momentin që e keni live stream, ju bie edhe opcioni, dhe më honë e keni në settings se ku dëshiron të bëni live stream, në YouTube, Facebook, apo rrjetet sociale tjera, lidhni llogarin tuaj, dhe më thonë ato, edhe në momentin që kryni atë proces, atëre live stream jeni në këto rrjetet sociale. Sidomos, dhe më thonë, kuptohet YouTube, Facebook, edhe disa tjera, që ju mundin me caktu ato. Kjo është përgjigje, dhe më honë, sa për kësoj. Tani, URL edhe kam shfoqë këtu në koment kur dhe që shkojnë e këtë video edhe dëmohon bos pyjtës e shenë edhe linkun apo vetëm kërkoni dëmëthon për këtë emrin që kam shkujtu quat Prism Live Studio dëmëthon për ISM Live Studio. Kjo është ai aplikacioni apo kjo këtu edhe vetëm nevojit të shkarkuat. Pyjtje tjera të shkoj dëmëthon këtu. Nëse hop një llogari PayPal, si mundesh me drejt parot? Parot nga PayPal është opcioni kollajshme dhe kë, jashtë kënë shumë kollajshme, si vëpruat është shumë e thjeshtë. Çdo llogari PayPal që e krijon për herën e parë, duhet konfirmuaj e llogari. Konfirmuat për mes e-maili, nëse shton numërin e telefonit të uj, prapt ku duhet konfirmuaj dhe numëri, këta dhe me thonë, në moment që thot konfirmuaj telefonin tuaj, kreqa nevojit apo numrin tuaj, kreqa nevojit klikon linkun edhe thot ok, do dërgohet një PIN numër në telefonin tuaj. Në momentin që dërgohet, ju vije juve, ju e shkruani atë PIN numër, submit edhe domthonë ajo konfirmohet kryet procesi kësaj. Pastaj duhet shtu gjerë llogaria juaj. Ato të pyet domthonë për emrin e bankës, Swift code, numri e account edhe shemull ju dërgon PayPal apo ju tërhek një shumë parove. Kur them shumë parove, nuk shkon më tepër se 2 euro, gjithmonë është disa cent deri në 1 euro e disa. Mund të jetë 1 euro 23, kështu, apo mund të jetë edhe vetëm 80 cent. Kështu që ju atë numër, atë shifër duhet ta shkruani brenda në PayPal. Është fort e thjesht, nuk është edhe shumë e vështirë. Nëse shkruajmë në PayPal. Kjo është e PayPal, gjitha parot dhe me thonë për momentin kam të rikun ke PayPal, kam dërgu drepe dhe rejnë gjithë logari. Nëse keni ende parot këtu, ishë foqë këtu withdraw money, që dhe thëtë që të rheqi parot, në këtë ras përshkak që është 00 thëtë shto parot. Kjo është e pëquni, por gjithë mun shfoqet këtu një link ku thot do të konfirmua apo shto dhe gjithë logari në tue. Nëse nuk shfoqet dhe, është fore kollaj, shkoni këtu, pasaj shkoni në account settings. Pas account settings, shqyqoni për në krojën e maqë, shkruun Money, Banks and Cards, klikon në të, presin ditë hopët bëfoqja. Moment që hopët të regon dhe me thonët me qëfar logaria e ke shtue në bank, nëse nuk është, po mund është me shtu më tepër se një kartel, nuk do thot që je limitun dhe me thonë vetëm në një, mund është me shtu më shumë se një, edhe gjithmonë kur bën pagesa për diçka të pyetet a dëshiron ti të paguash me këtë kartel, me atë kartel, a dëshiron ti shtosh ti dërgosh parot, domethënë prej PayPal-i në këtë kartel apo në dytën apo në tretën, pra varësisht se soi ke shtu ti. Për shtuar fore kollaj, domethënë vetëm add new bank account edhe pastaj veç e plotson formularin në fund fore submit. Duhet çdo herë që shton një bank account duhet të konfirmuaj ajo. Si konfirmohet është e kollajshme. Në momentin që shton një bank account, këta duhet me konfirmu, dëshirojnë ta dinë që është ajo bank account e jutja apo jetë duke ja përdoru dikuj tjetër. Në moment për ta ditë atë, këta duhet ta dërgojnë apo ta tërheqin një shumë parove prej llogarisë të bankës tuaj. Në atë rast, nëse ti e konfirmon me shumën që është tërhiq, atëherë vërtetohet 100% që ajo llogari e bankës është e juaja. Prandaj, PayPal i tërhek 10 cent, nëse i tërhek 0.80 cent, atëhere juve i shfoqet një lik thot konfirmoni logarin e bankës tuaj. Në momenti që klikon linkun të dërgon të këfoqja ku ju do të shkruni atë shumë që ju është tërhek juve prej gjerë logaris. Për ta dit
shumë sëso, ose mund të shkoni drejt për drejt të pyesni bankën, edhe ta jep një tu a jep juve domethënë një statement ku ju mundi me shqyqua statistikën e përgjithshme se tyrave dhe dolarë, ku edhe ato ekziston edhe PayPal që ka botë rejqen. Pas ta i shkryet shuma dhe PayPal prap se prap kur kryhet procesi kretë që ti konfirmon, PayPal ti jep ato paro prap mbro pa dhe mund të dërgon në gjerë llogarinë tuaj. Edhe kjo është ai, dhe më thonë, procesi i konfirmimit, momentin që konfirmon, atër e sohër shkosh në home, apo të kyqesh në PayPal, dërgon drejt për drejt tuaj dhe thot tërheqi parot. Dhe mund të vijë opcioni. A është limiti se kur mund është me të rjek parot për PayPal-i? Jo, s'ko limit, dhe më thonë, në momentin që ti dëshiron me të rjek, ka orë një hyrë në PayPal për çfarë do kompanija, apo biznes, apo individi, ju mundeni drejt për drejt me të rjek parot edhe të shkujnë në gjerë llogarinë tuaj. E ki dy proceset, pyet apo dëshiron mënyrë emergjente sa më shpejt që është e mundshme, apo dëshiron opcionin mbrana 2, 1 ditë, 3 ditë, domethënë varësisht prej shtetit ku jeni jo. Unë e zgjidh gjithmonë sa më shpejt që është e mundur, edhe mbrenda domethënë disa minutave ato paro vetëm shfoqen në statistikën e gjerë llogarisë bankës që ju keni. Ky është domethënë ai procesi ndërsi sa për kësaj. Faleminderit edhe ndëgjojmë vetë të tjerë.